Britëm se më ndaloj. Hajde. Kush është? Unë. Banon të gjithë në living. Ah, ok, edhe Roza. Të gjithë në living. Sa të bukur që jeni nga këtu, sa njerëz të mirë që jeni nga këtu. Pyetja është për të dyat. Bukuri e rrallë. Për men. Pyetja është për të dyat, edhe pyetja është kështu. Cila është arsyeja që nga dita parë deri në këtë ditë e keni bërë këtë lloj sjellje? Ti ke qenë shumë pozitive, e afërt dhe e dashur, ndërsa Egla e ka gjetë një mënyrë tjetër që ka qenë shpesh herë ju e dashur dhe e vrazh nëse muj me qujtë. Kështu që pyetja është për të dyja. Je më e madhe. Tani, faleminderit për respekt. Meriton të shohësh dikë pozitive apo negative apo si the, ja. Të vrazhd ose ku diun të pasjellshme nuk po flasim për ka të bëjë është shumë subjektive dhe ka të bëjë me bot kuptimin e gjithë secilit. Domethënë, secili shef me sytë e mendjes së vet. Okej? Okay? Un kam zgjedhur të jem që nga dita zero pa shtresa, pa impostime, dhe kam zgjedhur të bëj këtë lojë që kam bërë deri më sot, domethënë këtë ekzistencë që kam pasur deri më sot në shtëpinë Big Brotherit, dhe mendoj që do ribëja çdo gjë nga fillimi kështu përveç situatave për cilat i kam kërkuar falje publikut, juve dhe vetes. Kaq. Unë si të shumica për jush e din... Si të shumica për jush e din si jam, nuk jam futur fare në loj, po kam vendosur që të vi këtu edhe të tregoj veten si që jam. Në të vërtet, si njëri që jam, pozitiva, edhe s'kam bërë asë një strategji, dhe më thënë nuk kam hikur kur në kreva duke thënë që ati bëj këtit, që ati bëj ati tjetrit, si të kryoj një situatë. Po kam qenë vetja nga fillimi deri në fund. Me njerëzit që janë tregu me mua pozitiv dhe të respektushëm, ashtu jam sjell. Me njerëzit që më kanë prekur pikat e dobta, ose mund më kenë ofenduar, ose mund të kenë prekur ato pikat që mua s'më pëlqen, i kam treguar vendin. Sigurisht që me Eglën e kam te përkaluar, nuk jam unë ajo, por në një moment në njerëz jemi me gjak, me shpirt edhe me kocka edhe reagova ashtu duke u treguar e dobët edhe duke u treguar te për impulsiva. Unë vlerësoj, nëse mundem të shtoj, në vazhdimin e kësaj, vlerësoj shumë që Rike erdhi tek unë për surprizë ndoshta të shumicës tuaj, dje, dhe më komunikoj që i vjen shumë keq që midis nesh ndodhi kjo që ndodhi, sepse ne dyja kemi parë njëra tjetrën që në ditën e parë që jemi futur në këtë shtëpi, dhe kemi thënë ca gjëra me sy që ne dyja i kena kuptu. Dhe në vazhdim gjithashtu kemi pasur disa shkëmbime reciproke vlerësimi, dhe vërtet edhe mua më vjen keq si dhe Rikës. Edhe të kam thënë gjithmonë që kur të jesh me mua, merr atë personalitetin pozitiv që ke. Kur je me personalitetin e keq, mos hajde këtu unë. Por Egla vendosi që dhe me personalitetin e keq të vi sërish. Dhe më vjen keq që na ndodhi neve dyjave që ta mbyll domethënë mendimin. Pa. Por tashmë ndodhi që u bë, ne jemi mirë asun as ti e kemi jemi po. Jemi në duart e publikut, kështu që ne. Domethënë pyetja ime për Eglën ishte a je penu për diçka për u... Se ja thash meritoni, do bëja gjithçka nga e para përveç dy situatave për cilat i kam kërkuar falje publikut juve dhe vetes. Kështu që unë mendoj që je shumë njëri inteligent. Gjithsesi kemi pas gjithmonë një lidhje të bukur. Të kam xhan, nuk kam çfarë të bëj. Kështu është dhe ti e din që nuk e vetëm e gjon, nuk më pëlqen ato mënyra jote. E vlerësoj shumë. Por kjo ishte pyetja dhe u përgjigjesh për nuk për asgjë dhe në rregull. Faleminderit. Mundet t'i bëj? Po jam penduar për gjërat që të kam që të tash, domethënë që kam kërkuar falje.
Çdo gjë tjetër do e bëja siç e kam bërë. Atëre, unë... Jo, se do bëjt se si një nga një bëhet. A, të dyja, okej. Ti... Bëj... Pasaj ta bëj ta menoj, se nuk e kam. Vazhdo ti, zë e bëj pasaj. Të bëj një pyetje. Për çfarë arsye do doje me dorë të martën prej kësaj shtëpie? Mundesh më përgjigje edhe ti? Një, sepse nuk doja të mbaja në mend për gjestin që kam bërë, sepse nuk të regon asgjë për mua. E dyta është sepse ende nuk njifni historinë time, edhe se kam të reguar ende vetën realisht si jam, edhe pse kam kaluar 2 muaj. Edhe s'kam njësur akoma të lo, sepse kam të reguar vetëm anën time njërzore. Po, me sa po shofë të gjithë po lozni, gjithë po... Miq, gjëra po i hidhni poshtë, do filloj edhe unë. Po, unë, si ishte pyetja, pse nuk do të dalë, është martën, nesër. Kjo është. Sepse po kënaqem dhe duat kënaqem akoma. Është radha ime? Po. Okej, unë e kisha një pyetje në mendje për Eglën, por duke qënë se kemi mundësin t'i bë, kemi dhe 2 pyetje. Po, edhe më shumë. Dy situata që ke kërkuar ndjes publikut, kush janë? Po ti duhet i dirë se e banore shpis. Tani i do nga mua përgjigjes. Nuk i përgjigjem kësaj pyetje. Më duket provokative, është më mirë për mua, mos ti përgjigjem. Do thotë që s'ke kërkuar, falje. Pyetja tjetër? Do thotë që s'ke kërkuar. E ana shkaloi këtë pyetje. Tjetër? Mbaj përgjigjen. S'ka gjë të keqe tregosh kush janë dy situata si që ke kërkuar, falje. Un të përgjigja. Nuk dua ti përgjigje. E mora përgjigjen. E më lene të mbaj qëndrija tjetër, sepse më kërgu, do e bëj, do dirigjoj situatën edhe... Më të kjo bon kur fletë vetë, ti jesi kalama që hidhesh kur zdi gjenë. Pyetja tjetër, inshallah për i përgjigjës kësaj, e glavë, në është requr vëmëndja, si nga Ledioni, si nga Arbri dhe Ori, në është requr vëmëndja nga Fifi, nga Luizi, e nga kushdo që ka patur mundësin të napi sinjale që ne duhet të qeshim më shumë, të ashoj më shumë dhe të qeshim më shumë. Nëse ti nuk del nesër nga shtëpia e Big Brother, që ndryshimi do bësht e vetja jote? Që do ndryshosh në strategjin tënde për të rënë në sy? E qeshura ku hynë? Se e njëse me qeshme. Po, ti dhe strategia jote lojës, duke qënë se nga kam të rejqë, e njëse një pyrti duke thënë, do bëjmë pilaf, a do hash makarona. Do më thënë, ti e njëse nga kam thënë, filani, qeshni, që strategia do bështi për të rënë nësë. Ti që do bësh kur të vazhdojsh të jesh në këtë shpi? Nëse do jesh? Po, nuk planifikohet eksistenca. Dit pas dit e jetojmë, Roza. Qëfar, dhe marrës në konsiderat këshilën? Po unë qesh shumë, po ti e në përcepat të tjere ndërkohë që unë qesh. A do që të qesh me ndojnë situatës tjetër pëstaj, unë qesh shumë, po në dyja s'para rrimë bashkë që ti të më shosh duke qeshur. Vazhdo, Julë. Faleminderit, është edhe Rike, anë qofë se do t'i bësh pyetje. A, mund t'a bësh dhe më vonë, s'ka qërë. Po deri pyetje tjetër dyja, për një herë, po më të dojnë. Se kam problem. Rike, unë e njofë mirë edhe si vajzë, por edhe si lojtare, dhe nuk është fare, së më duket fare përshtatshme që Rikja të dalin nga kjo shtëpi për kësaj situate, duke qënë se banoja që është në të njëti nominim, ka bërë shumë keqë. Rike, do lozësh të mërkurën? Nëse vazhdoj e që ndroj pa tjetër që pamë. Se me sa shofë nëse rrinë sa më pozitive dhe e mban vetën për mos me i lënduar njërzit, edhe pse nuk ki një fare, unë e kam këtë gjë. Që duke ndetur me dikë 2 muaj, unë afeksionohem. Edhe kam frikë t'i lëndoj. I ke mendu kështu, i ke piketu? Pa tjetër që pa. Pas ke mbledh. Tani do e hapësh. Gjitha të që ke mbledh për i 2 muajve. Pa tjetër.
Faleminderit. Atëherë, tani sigurisht asnjëherë për jush nuk do të dali tjetra dhe dua të vrashtoni disa arsye nga Egla pse duhet dali Rikja dhe nga disa arsye nga Rikja pse duhet dali Egla nga shtëpia. Unë sinqerisht nuk e kam të ndjesi që po thua. E ke ndjesin që do dalësh vetë? Jo, më lartë më arroj përgjigjen, ti e bërë pyetje. Okay. Nuk e kam të ndjesi sepse ky nominim nuk është një nominim që na erdhi nga shtëpia apo nga situatat që jemi mësuar deri më sot për nominimet. Ky nominim erdhi si shkak i një videoje që i një veprimi që s'duhet kishte ndodhur me ne dyja, por ja që ndodhi. Pra, ekziston një video atje jashtë që Ledioni na tha ka është klikuar mbi 1 milion herë deri kur ishte prime. Po. Domethënë fytyra tona, fytyra ime dhe fytyra e kësaj vajzës janë aty dhe do jenë aty në një video jo shumë të këndshme dhe të respektueshme për t'u parë. Mua kjo gjë më ka bërë që të jem pak e heshtur dje dhe sot. Gjithashtu. Dhe nuk kam garë brenda vetes kësaj radhe, dua vetëm që publiku të jetë i qartë dhe të vendosi kush nga ne dyja duhet. Është përgjigje kjo. Ti s'ke gar, po tash je në gar. Je në televizion. Kjo është përgjigje ime, faleminderit. Unë mendoj që ndonjëherë dëgjoj, më fal një sekond, se nuk po respektohet as zarfi, as vllai i madh. Unë s'po marr asnjë përgjigje. Unë s'mora përgjigje. Jo, jo, nuk bëhet kjo. Më the ka radhën me atë çka nuk kam arsye, kësa radhën nuk ndihem në garë. Po jo, nuk është kjo përgjigje. Po kjo është përgjigje ime. Ti je në garë, jesi në garë, jenë televotim. Përgjigje ime, Juli. Jenë televotim, do argjë njëzit lek me votu ty o zate. Unë nuk ndihem në dispozicion të atyre lekve që do argjohen nga publiku, që të nëzirin nga kjo shtëpi, këtë konsiderojnë që do të nëzirin. Këtë doni të largoni nga shtëpia. Nuk jam unë publiku, unë jam lojtari. Po pra, dy lojtare... Nuk jam unë publiku, ke gabuar... Spo respekton zarfin, okej, tjetin, vazhdo. Unë të përgjigja, po ti... Jo, po së është kjo përgjigja. Ti të përgjigjen që ke ti në kokë. Unë thash sa bëjnë... Unë thash sa bëjnë dy dhe dy, ti thu mitokondria, është diku tjetër. Kam ideën se ti do përgjigjen që ke ti në kokë. Unë të dhash përgjigjen time, ti nuk kokë nashës, s'kam qërë bëjnë. Rikja dhe Rikja duhet rëgërës... Jo, nuk i kam këto, se nuk ndihem të them, jo, vetëm së respekton zarfin, po së respekton asë mund që të bëjë pytjen. Të tu përgjigja më shumë respekt. Jo, nuk është përgjigja pyetjes që unë bëra. Ti do të përgjigjem si ç'ke ti në kokë, përgjigjem, por nuk e kam përgjigjen time. Ti pyetjes që bëra unë, jo pyetjes që do ti. Faleminderit, Juli. T'fala paç. Las gjithmonë për anën tjetër të Eglës, që mua s'më pëlqen fare, sepse shumë herë kam ikur në gjumë me bërtitmet e saj, edhe shumë herë jam zgjuar me bërtitmet e saj, edhe më imond kur ishim të bër festën e verë duke bërë ballokumet. Ishte një situatë që mua po më pëlqente, ishte një nga të pakta që po ja kaloni mirë me njëri tjetrin, edhe ajo gjën gjithmonë shkak për të heqë buzëqeshjen time dhe të pjesëtarëve të tjerë këtu. Na heqë buzëqeshjen sepse donë të bi në vëmendje gjithmonë me veprimet negative që ajo ka. Ndonjëherë bën si ku ka dalë nga vetja, unë nuk e di nëse ka aktrim këtë, ose e bën për shkak që të bëhet protagoniste, nuk e di, se kam ende se kam kuptuar, dhe mendoj që në rastet kur ajo vendos të bëj këto lojra, është person negativ, edhe heqë buzëqeshjen. Pra pia të ku do rinjë pyetje, aktron apo kjo jeti? Në të gjithë këto ditë që ndrimi në këtë bigë, ta bëjmë me radhë, se këshu bëhet debatim. Po shumë e bukur ajo, sepse t'ja lëmë pa nënvizuar. Oke, oke, në rregull. Këtë mendoj. Është shumë e bukur ajo, Erikes. Unë aktroj kështu si që jam. Aktrim është veprosh. Fjalla, në qofse di kuptimin. Pra të përgjigja ju, apo... Duke mos respektuar pyetjet tona. Sigurisht doja përgjigjet që dua, jo ato që do ti. Ato që dua unë, doja. Po të bjendesh me qka nga kam bledhur këtu? Me këshillin e kujtë, të kooperativës. Shë përgjigja ime, migru. Unë nuk ditë të jemi në kooperativë. Unë dhe kej që ti do të dëgjosh një tjetër përgjigje. Ti, aji, unë kam përgjigje dhe mija, juve si u përgjigje. Po këtë janë përgjigje. Nuk është fa im. Unë të kam respektuar. Por unë të ju po t'jap drejtë, nuk po jap të drejtë. Por të vazhdojmë pytjetë.
Është përgjigje me Ilnisa. Kur të vi radha, unë përgjigje. Ç'do të bëj tjetër? Ç'a përgjigje do të të them, ma thuaj. Ma thuaj që ti jap një, ç'a përgjigje do? Që të ngomë. Vazhdo Francesca se do vi radha ime, do të pyes. Radha jote ishte tani. Radha ime është sa herë unë e kam nevojshme pyetjen. Atë përgjigje. Pyetja ime është pak ndryshe nga ajo e Julit, po të njëjtën vi. Çfarë janë atributat më të forta që keni